O dëgjoni këngë juaj në Radio Shkodra. Soprano lirike, Enriketa Kuqani, një këngëtare ku që në fillimet e saj thyen barierat me vullnet të jashtëzakonshëm për artin dhe talentin e saj, me punë të pandërprerë, duke luftuar kështu forcat regresive të kohës. Enriketa Kuqani rindi më 20 maj 1957 nga një familje intelektuale. Baba i saj, Paç Kuqani, vdish në moshë relativisht të re, duke mos kësuar kështu sukseset skenike të Enriketës. Nëna e saj ishte ajo që nuk rreshti, deri sa e siguroi shtëpisë të drejtë studimin në Institutin e Lartë Cikli Ulët. Talenti i për muzikë e shfaqi që në vogli, ishte mësuesi tetë vjeçares Pierin Gjyshja, ai që vuri re prirjen dhe talentin për këngën tek Enriketa. Në shënimet e saj për këto vite, zënja vënë të veçantë mësuesi muzikës Leonard Deda, i cili i krijoi një respekt tek vajza imcake, ai u kujdes që t'i mësonte asaj këngë të ndryshme, duke i zhuar kështu edhe dashurinë më të madhe për artin muzikor. Ajo bëhet pjesë e festivaleve kombëtare për fëmijë dhe kjo bën që gazeta e kohës Jeta e Re të kishte paragrafe të dedikuara për talentin e këngëtares dhe kënaqësisë së publikut ndaj saj. Me përkujdesin e mësuesit Ferit Bala dhe me punë të palodhur, ajo arrin të formohet vokalisht dhe gjithashtu nga ana interpretative artistike. Në vitin 1975, në konkursin e këngëtarëve popullor, fitoi çmimin e parë me këngën Margjelo të Prenk Jakovës, duke përvarsuar hapur kulturën e saj vokale. Një vit më vonë, Enriketa merr pjesë në koncert vokal instrumental në Teatrin Migjeni, ku nga ky koncert profesor Robert Prandushi shprehet se tek maturantja dikës së kantos, Enriketa Kuqani të bën përshtypje edukata e saj skenike dhe logjika frazimit, fryti punës këngulse të këngëtares. Ajo që vlen të theksohet dhe të përmendet me zë të lartë është se sa më e vështirë bëhi rruga e saj drejt artit muzikës, aq më shumë luftonte, punonte këngëtarja drejt ëndrrës dhe pasionit të saj. Enriketa Kuqani, një këngëtare e kulturuar vokalisht, zë të pastër sopranoje lirike, me një pjekuri vokale të admirueshme, një paraqitje skenike të adhurueshme në karakterin që shpreh në skenë, dhurata më e bukur e saj që na bën ne dhe arkivës së këngës shkodrane, janë analizimet dhe regjistrimet e saj si Synin si qershia, Kënga e krujshve, Iptida du me fillu, e shumë të tjera. Keti, si që quajnë familjarët e muzikantëve, është një zoj me personalitet e qytetari të spikatur, një këngëtare me vlera estetike, por edhe artistike. Çmime të ndryshme që ajo ka fituar përgjatë karrierës së saj janë të shumta natyrisht, por do të përmendim vetëm disa. Në vitin 1975, në konkursin e zërave të rinj, paraqitet me këngën Margjelo dhe e fiton çmimin e parë. Në festivalin e këngës popullore fiton çmimin e dytë, këngë për shoqëri Haxhin. Mori pjesë disa herë në festivalet e Gjirokastrës, ku nderohet me medalje për interpretimin e jares Iptida du me fillu. Në koncertin maratona këngës popullore shqiptare mori medaljen e festivalit. Enriketa Kuqani shijoi suksesin jo vetëm në skenat shqiptare, por edhe në ato të huaja si në 90-të në Zvicër, pasaj në Maqedoni, Diaspor, Turqi, Kosovë e Maqedoni. Shpresojmë që aktiviteti i saj në fakt të mos shuhet dhe të ketë ngritje të vazhdueshme në të mirë të qytetit dhe të traditës shkodrane, një prej të cilave është edhe këngëtarja jonë, Enriketa Kuqani.